nga Adriatic Doçi. Historia e vërtet e Vojos o Ilirmetës mbi tankun e korrupsionit në bujqësi. Ilirmeta di vetëm një histori heronjshme Vojo, historinë e drejtorit të tij Vojo Bregu në Ministrinë e Bujqësisë, me të cilin përlau edhe paratë e luftës kundër karkalecave, paratë e tenderave të ujit me pika, të lopëve, 3 milion lek një lop, e të tjerë. Dosjen e mbylli SPAK kur drejtohej nga Arben Kraja, i shefi antikorrupsionit të Metës 2002. Një tjetër histori e Vojos o Metës mbi tankun e bujqësisë është afera me mashtruesin nga Bangladeshi, Muhammed Obaidul Karim, të cilit Meta i dha 1.146 hektar në komunën Topoj, Qarku Fier, për të pastruar para. Muhammed Obaidul Karim, i dënuar me burgim të përjetshëm për korrupsion, u pajis me nën shtetësi VIP me urdhër të Ilir Metës. Tokën duhet ta merrte një kompani prestigjioze norvegjeze, e cila kishte një plan për të ngritur një ferm sipas standardeve të BE në Fier. Norvegjezët u shokuan kur Meta u kërkoi 5 milion euro rushfet. Pas refuzimit, Meta urdhëroi ministrin Panariti dhe shefin e tij Vojon që t'ia jepnin tokën Karimit, i cili votoi te Meta. Karim kishte si përfaqësues Muharrem Kushën, vjerrin e Vojos. Aty sot nuk ka ferm, por vetëm gjurmët e një afere korruptive të pandëshkuar, dhe kjo aferë është thjesht një dromës në sofrën e korrupsionit 25 vjeçar. Këto histori të vërteta Meta ndoshta do t'i tregoj të konventa e radhës të 313-a, se për patriotizmin e ti nuk pyet askush se çfarë qëndrimi mbajti në gjykatën kushtetuese në vitin 2010, kur ishte ministër i jashtëm për marrëveshjen e detit. Kush është kurioz për të vërtetën, të lexoj vendimin në faqet 6 dhe 7, aty do të gjeni dhe fytyrën e vërtet të patriotit.